Elton, të përshëndes, duke se kemi një bilanc më konkret, më të sakt, se çfarë ka ndodhur përgjatë muajve të nxehtë të verës këtë vit në qytetin e Vlorës, ku zjarret nuk kanë qenë të pakta apo jo? Kjo është e vërtet, të paktën, sipas edhe një informacioni të detajuar deri tashmë, deri në këto momente, edhe nga prefektura e qarkut të Vlorës, kemi një numër zjarresh gjatë gjithë periudhës së verës, por edhe gjatë vjeshtës, e cila ka qenë me temperatura relativisht të larta. Sipas informacionit për cilën nga prefekti i qarkut të Vlorës, janë 268 zjarre të regjistruara, duke përfshirë të gjithë qarkun e Vlorës, por kryesisht në bashkinë e Vlorës, Himar, Selenic, por edhe në Finiq, apo edhe Delvin. Nga këto 268 zjarre, 10 prej tyre kanë qenë dhe ato më problematika të regjistruara, ku në një pjesë të konsiderueshme të këtyre zjarreve është dashur edhe ndërhyrja e forcave të armatosura apo edhe ndërhyrja nga ajri me helikopter. Ndër ato të cilat mund të përmendni zjarret më problematike në Vlorë, të paktën në bashkinë e Vlorës, mund të përmendni zjarret në Risili, në Kërkov, Bunavi, në Risili madje e kemi pasur dy herë zjarr në periudha të ndryshme dhe dëmet kanë qenë të konsiderueshme. Një tjetër problematik është ajo e fushës së mbetjeve, zjarri i cili është regjistruar në problematikën më të madhe të tij kryesisht gjatë muajit korik, por ka vijuar edhe më tej, madje edhe në periudhën në ditën cilën unë flas pikërisht nga fusha mbetjeve në qytetin e Vlorës, është duke u punuar për shkak të tymit që vijon të dalë pikërisht nga fusha e mbetjeve pas zjarreve të rënë në këtë vend. Mund të themi pra që janë zjarre të cilat janë regjistruar gjatë gjithë periudhës së verës, zjarre problematike, dëmet kanë qenë të konsiderueshme. Normalisht në vijim do të bëhet edhe një përllogaritje e dëmeve, por kemi patur problematika edhe dëme të shkaktuara në kryesisht në ullishte, por edhe në pemë frutore të regjistruara nga zjarret gjatë kësaj periudhe. Normalisht, Fabiola, në referuar edhe problematikës e zjarreve, ka patur edhe personat të arestuar, të pak në deri në të momente për zjarëvënje të qëllinshme, janë 25 personat të arestuar për shkak të zjarreve të vendosura në kulota apo në zonat e tjera, zjarret cilat më pas kanë dalë dhe jashtë kontrolit. Ndërko, Elton, të ke pyetur edhe prefektin e Vlorës, apo jo, pikërisht për zjarret të kësaj vere. Ndjekim në këto momente se çfarë ka thënë ai. Këtë vit kemi patur afërsisht 268 zjarre, të cilat do të veçoja, sepse kemi llogaritur çdo lloj zjarri që ka rënë në territor, edhe në ato sipërfaqe që kanë qenë e panevojshme ndërhyrja e forcave zjarr fikse. Kemi patur afërsisht rreth 18 zjarre të mëdha në të gjithë qarkun, por 10 zjarre kanë qenë specifik të cilët kanë shkaktuar dhe dëmet më të mëdha në këtë periudhë. Mund të them që zjarret më të mëdha kanë qenë 3 në bashkinë e Vlorës, 2 në bashkinë e Imarës, 2 në bashkinë e Selenicës, 2 në bashkinë e Finiqit dhe 2 në bashkinë e Delvinës. Elton, edhe një pyetje, duke qenë se Vlora është një ndër qytetet që preket kryesisht nga zjarret përgjatë verës dhe jo vetëm, shërbimi zjarfikës, a ka kapacitetet e duhura për të përballuar edhe këtë problematik? Shiko, nëse i referohemi shërbimit zjarfikës, më duhet të them edhe këtë duhet ta pranojmë se gjatë ndërhyrjes për fikjen e zjarreve është dashur ndërhyrje edhe të institucioneve të tjera. Madje në zjarret veçanta është dashur ndërhyrje edhe të forcave zjarfikse të ardhura nga rrethet të tjera, siç janë nga Firi apo edhe nga Gjirokastra, plastu për zjarret në Vlorë, në Imar apo edhe në Selenic. Kjo do të thotë që ndoshta forcat zjarfikse nuk i kanë në momentet që flasin kapacitetet të duhura për të përballuar zjarre problematike. Këtu nuk flasim për zjarre të cilat mund të shuhen apo mund të ndërhyjen qoftë edhe nga banorët apo nga forcat zjarfikse për zjarre të vogla, por flasim për zjarre të mëdha, ashtu siç u përmend edhe në intervistën e prefektit, për zjarre të cilat kanë shkaktuar dhe dëme të konsiderueshme. Për këtë qëllim është dashur edhe ndërhyrja e institucioneve të tjera apo edhe forcave zjarfikse të ardhura nga rrethet të tjera apo edhe të forcave të armatosura, siç ka ndodhur në zjarre në fushën e mbetjeve apo edhe në zjarre që ka ndodhur në Himar apo edhe në Kërkov apo edhe në Risili. Elton, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Vlora.